Pyetja e rrugës thotë kështu: Hoxhë nderuar, diçka rreth sekteve të fesë islame, në kohën e fundit është paraqitur një rrymë re në konfesionin islam, selefët. Çka është kjo revolucion apo reformë në islam? Në islam, rruga islame është e përfaqësuar me ehli sunne wal jamaa, i thartë e sunnetit dhe gjematit dhe bashkësisë. Këto janë thelbi islamit, këto janë esenca islamit, këto janë kajmaku islamit. Kjo është forma e pastër dhe dlirë e islamit. Edhe gjithë muslimant duhet të luftojnë, të përpiqen, të mundohen të jenë ehli sunne wal jamaa. Pastaj të kuptojnë veçoritë dhe parimet bazë mbi të cilat zhvillohet apo ndërtohet ky xhamat, ehli sunne wal jamaa, edhe të jenë të atill. E pastaj s'është më rëndësi se kush edhe çka shfaqet, kush edhe çka del, edhe kush edhe çfarë emri mban. Edhe fatkeqësisht, domethënë, kur njerëzve u mungon njohuria e mjaftueshme mbi Kur'anin dhe Sunetin, dhe qëndrimin e brezave të parë të muslimanëve, që janë sahabët, tabiinët dhe etba'u tabiinët, atëherë nuk mund t'i dallojnë gjërat. Edhe gjërat që shfaqen me përhapjen e dijes dhe kanë bazë Kur'an dhe Sunet, dikujt i duken të reja dhe bidate dhe të pakuptueshme dhe pa bazë. E shumë gjëra që janë fut në mesin e muslimanëve në adhurimet e tyre sheku i merradh që s'kan bazë në fe, i kuptojnë si gjëra të vlefshme me peshë e kështu me radhë. Dhe ku ato dikush mundohet t'i largon e t'i pastron prej tyre fenë islame, mundohet se është duke bo gabim. Pra, kjo është ajo që duhet ne ta kuptojmë si bazë. Se i përket termit e selefu salih, të parët tanë të devotshëm, dhe pasimi i rrugës dhe ndjekja e rrugës së tyre, është domethënë vepër e kërkuar me ajete kuranore dhe me hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasi që Allahu në Kur'an ka thonë: "Wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin, nuwalli ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Dhe ata që kundërshtojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pasi që u bëhet e qartë e vërteta dhe nuk ndjekin rrugën e besimtarëve, atyre u takon dëshkimi Allahu dhul xhelal. Andaj kanë obligim muslimant krahas ndjekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të ndjekin edhe rrugën e besimtarëve që janë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Khairun nas qarni, thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum." Brezi më i mirë, njerëzit më të mirë janë gjenerata ime. Pastaj ata që vijnë, pastaj ata që vijnë pas tyre. Dhe në tenë tre brezat më të mirë të historisë islame. Dhe ne si musliman e kemi obligim të ndjekim brezat më të mirë. E brezi më i mirë në gjuhën arabe quhet es-selefu salih, të parët tanë të devotshëm. Dhe ndjekja e tyre nuk është gabim, as nuk është sekt, as nuk është gjë e re, por është gjë e vjetër që tani në kohën e fundit pak theksohet më shumë dhe spikatet më shumë për shkak të nevojës dhe ignorancës që ka, se nuk është gjë e re, është gjë e vjetër dhe ka bazë, andaj nuk është sekt dhe nuk duhet të kuptohet si sekt.